47 vjeçari tenton të rëmbej të miturën nga dora e nënës së vajzës i thyen këmbën. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në Itali ku një fëmijë 1 vjeçar ka mbetur i plagosur rënd. Sipas mediave vendase, ngjarja ka ndodhur në dalje në një supermarketi ku e mitura ndodhej së bashku me prindrit, teksa po dilte me nënën e saj. Një burr i është vërsulur fëmijës dhe ka tentuar ta rëmbej. Megjithatë, ai është ndeshur me kundërshtimin e nënës, e cila e ka shtrënguar fort të bijën duke mos e lëshuar. Nga ana tjetër, edhe kriminali 47 vjeçar ka tërhequr fort 1 vjeçaren, duke bërë që ajo të përfundojë me thyerje të femurit ose kockës së kofshës. Babai, rojat e sigurisë dhe disa klientë ndërhyn menjëherë dhe ndaluan burrin deri në mbërritjen e policisë. 47 vjeçari u arrestua dhe u dërgua në burg. Ai akuzohet për tentativë rëmbimi të rënduar dhe plagosje të rëndë.